Edhe dashtun, ma ne mollën, se kështu jetë më mërzit. A she s'she, se mi kry kena bollën, ashtë gadi me na kollofit? Uhu, sa herë unë ta kam dhanë. E kur një herë s'ma ke ditë për nderë. Që kemi? Tash kam met pa dhamë. Kam met pa shpi, pa çati dhe pa derë. Po pse më shpirt kështu pra, mërzit Adamin që të t'i vjen shen në verë. Po ta godisun në shpinë, ta rregulloj dhamin, e mesazhin ta çoj herë për herë. Po t'i shtjelli flokt për letër njice, edhe ftyrën ta baj të bukur. Deri gojën ta godis. Godice, gadice, maj gadice! Beautiful do të dukesh, ciu, ciu në cicërimat e zogjve, si flutur. Ciu, ciu, Adam, flutra nuk ban, ja pra qysh këtu fillon zhgënjimi. Po ja maj shpirt mos u tërba, se edhe në finale gjeli nuk ban ham ham, nuk ka zhgënjim, një kjo është aktërimi. S'ta nap. E? Nuk ta nap. Amen. S'ta nap mollën që se më dha shtriga dhe fillun thashe themet. Edhe fillun fjalët e liga. Edhe thanë, ua, Eva në gjumë ta pëna tremet. Edhe mu mraj farë tërbimi. Pastaj, më rave dhami. Edhe rash në atë farë mjerimi, sa s'mran mend se ku është Adami. Po mirë maj shpirt, a të bjen shpesh kjo lloj tërbimit? Mramje për mramje. A ka mundësi në shenjë në shkimit, pa laj me dy vargje bamje? Po, po, pse? Mos, mos se më rritu koll, mos se më rritu koll. A bajmë deal? A pa ma nep? Mollën me fajde. Pse më i shpirt? Pa festojmë, pa festojmë sherbet e miell. Ma, ose ma së më thuj ma. Ma së më thuj pa hajde, as mas hajde. Se kështu pa shgënjen ti jaranin. Pranaj, rri me mu sot e mas shka në shkollë. Po të bëj një masazh special. Po ta bëj koloratur, po ta thuri jargavanin. Si thu, e, e bukra belhov? Ik mër djalë, nisu ka hija. E, hallall dhami s'po kam hiq gajle. I kam shtatë vllazën, që më presin të shpia një fjalë dun edhe të bëjnë fill dalje. More vesh more kokasht? E? A more vesh more kokasht? Po më e mora vesh të niva. E, shumë mirë. Ose shtatë vllazën trima, ka kanë shumë duhet me i drasht. Trima, trima. Qy se lajnë motrën, me shëtit në përlëndina, që që kallë vetëm e me bëth jashtë. Sus! E? Sus! Sus. Mos ma kno ma kangën me mollë. Mirë. Sepse unë jam trendi, jam fine, nuk jam lace, edhe pastaj nuk du mollë, du kërtoll. Se kërtolla sot na ma nalt në pjacë. Edhe ti po të pëlqeu dilli, e po ta majti shpina, hajde se po bëjmë biznes me patatina. Ja më zemër, ja bëj bërholla, ja me bukur, ja po ti përpër të ka dali herë më i shpirt më jetë, ti fill tan vulën e don dënimin. Unë thash i herë, të dy bashkë po hapim një kapitull të ri, po shumojmë me kualitet, pa bajmë grubë, pa shumojmë njerëzimin, e po të dy bashkë, po him në histori, andaj erdha, me petka të reja që kanë bërë shumë, 100 qese arit, ja behat e ti, por si rrufeja! Me ardhi veshun firmato për mollë katunarit, edhe kam hargju, sa dësh e kam ba hesap, e kam ba hesap për me ba dhe nërë, hargjova zemër edhe fundin të ringëllus, ting të metelikut, si e si me i myll gojë njerëzve, mas me i lanë me llapë. Mi mora tana masat, forcova more rojtjen, center back vuna gjethen e fikut. Fjalët e tua si raki mollët. A thash, E gjithë edhe mollët, kaq fort po më pëlqejnë edhe po mbi kame, por unë them që ne mund bëjmë edhe biznes, mund bëjmë edhe opium me kërtoll, veç se me mdashë jam edhe kantante. Po, bukra belholl zemër e dashtu në shpirt taman si moll, oho, afër kazanit me moll të Adamit, në krah të Adamit, me raki mollash, raki kërtollash. Po, herë, një minutë, një minutë, tek, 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 tek. Daj herë mas parit, po i dërgoj miletit një mesazh që të tërheku mi fije na për vedit, e mama e. Mas si të hedhim farën në arë, tak, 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 tak. Do zoti i dashtun, mas si të bajmë bilancin, të na sjellë të marë dhe të gjithë. Ato që do të kërkojnë mollën, do të jenë të famshëm se s'kanë hangër kërtolën. Po përse? Si përse? Sepse përse? Sepse duhet Duhet ndryshu njerëzimi si për plak, burrë, fmi apo gru. Çka po shihet ka maru njerëzimi e nuk mjafton solucioni molla, kërtolla ose rakia. Duhet qilizën se na përlau bolla. Atëherë derivat edhe maja e fikut. Të mbizotroj mendja edhe intelekti i klasikut që njerëzimi të ecë përpara e mos të mshehet ma mas gjethes fikut. Mali me mali poshton jehona. Molla kërtoll mbush zemrat tona. Tanë kja fars, kje hej kashtë e lasht. Mollën e gjithë me në kashtë.